800.000 shqiptarë rezikojnë të mos votojnë në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit pas ju skadojnë kartat e identitetit. Ministria e brendshme akoma nuk ka një përgjigje të qartë, nëse do të ketë një nismë për shtyre në afatit të skadimit të këtyre ID-ve apo jo, referuar edhe kërkesës që partia demokratike ka bërë pak paktit më parë. Zëvëndës Ministria e brendshme Romina Kuko tha në Komisionin për Sigurin Kombëtare se po diskutohet për një propozim të tilë, Me gjitha të, akoma nuk është vendosur. Jemi duke diskutuar e, së për të gjetur opcionin më të mirë dhe nuk kemi ende një një verdikt përse e përkët se pjese. Zëvëndës Ministria Kuko tha se për të votuar nuk shërben vetëm karte ID, por edhe pasaporta, dhe për këta arsye, kush nuk ka ID mund të votoj me pasaport. Pa diskutim që për pjesën e votimit edhe pasaportat janë dokumentit të vlevshme, pra nuk është vetëm karte ID-së, po dhe pasaportat vlejnë, si dokumente për votimin, me gjitha të shqecimi ju e është shumë i drejtë. Në dalim nga deklarata e kukus, pak javë më par ishte Ministri Brëndë Shëm Bledi Quqi, i cili u kërkoj shqiptarve që të aplikonin për ID si vetmi dokument për votim. Dokumenti i ri identitetit është shumë rëndësishëm për të marë shumë shërbime, qoftë edhe online, por mi të gjitha, uh, sidomos për zjedet e radhës të 25 prillit, ku do tjetë dokumenti i vetëm i identifikimit për shtetasit dhe për votusit shqiptarë. Pjesa me madhe shqiptarëve janë pajisur që në vitin 2009 me karta identitetin dhe një numër më i vogël me pasaport përveç atyre që kanë lëvizur jashtë vendit. Për shka këtë pandemis a fati skadimit a idive u shtu dhe në 31 djetor 2020, por akoma mbetet e pa qartë nëse një vendimi tilë do të merret për votimin në zgjedhje.